Pas. C'est Babia comme a démontré de Nivella qui est égal à comme prendre comme leader mais à ta 10 ans d'ores mais déjà ne de demain si jamais Halen et Delvin et de comme il me halte ta quoi et de comme dis à coucher et prendre nous que je m'y ai Koho, kam nevojë të shtij. Po, mina, tregu pak ti për veten, çfarë bën? Ti ke një djalë 20 vjeçar, pak a shumë? Po. Një djalë 20 vjeçar, a dëgjoj që shpesh ta kanë ngatruar sigurisht shoku jot, jo djalë. I vet sa je, ti je 37 vjeç, djalë 20. Po. E paske gati si vëlla, gati, do të thënë moshë shumë besa. Po, jemi si vëlla. Pra e bënon shumë herët. Je bënon shumë herët. Më fal. Po. Si ndihesh për këtë? Më fal. Si ndihesh për këtë? Prap ka di anë, në një anë është mirë që tani kam baruar me këtë, nuk duhet të qaj. Ok, atë që qaj kokën me fëmijët edhe këto gjerë, oh my god. Edhe po në anën tjetër, ishte shumë e vështirë për mua, se isha vetëm, shkova në universitet, ishte një rrugë shumë e vështirë kur je vetëm edhe kur je shumë e re me fëmijë. Tani është mirë se kemi mbaruar edhe jemi shumë afër. Po le të kujtojmë që ti ke mbaruar dy fakultete, ëh, fakultetin për psikologji dhe për shkencat politike dhe ndërkohë punon edhe në fushën e marketingut apo jo. Po. Dhe djali quhet Riza. Po. Dhe porosia më e madhe e babait ishte gjej një burr shqiptar. Ne këtu e kemi lënë lidhjen tonë Skype. Po, ne me këtë mbyllëm. Tani ku jemi? Këtu do flasim. Kemi ndonjë të re apo? Tani 15 ditë në Shqipëri. Sollën në një gjatë dilatë. Ka që bukur sa e ti, me siguri ke... Faleminderit. Ke joshu në ndjalë shqiptarë? Jo, akoma. Jam shumë... Shumë që e në proces. Prit, një minuta u lomë. Jam shumë, si të thot, piki. Piki. Na, do me thënë kje... Kam shumë standard, shumë lartë. Tina i ke përmëndur këto standardet edhe në lidhjen... Ose do nga qamëria... Ose do me prejarë dhe nga qamëria? Jo, nuk e të rishte e qartë kur folin lidhe direkte. Do të që të kishte një biznes, që të ishte i pashëm e të gjitha, pra pretendime, standarde. Dhe ta e mësë të këllë largë, dhe shumë mirë bënë, se jo? Po mirë, këshumë për së largu, këshumë dhe njën që mund të bëj? Më falë? Ke parë ndë një këshumë nga largë që mund të afrohet këture standardeve? Duket, se që më nëse shikose, me zgoca shumë kuptojmë, që moment që e thotë, do të thotë se qka, ka parë. Ose nështë ta e galën të da thotë pas kamera, ndoshtë, nuk e di. Se në tani jam në vetëm kamar, pritë, si të thoi këtë. Thuja, ka marrë vetë për qef, s'ka marrë dur për burë, thuaj. Ka marrë dur vetëm për pushime. Po, kam ardhur për pushime, por nuk jam mbillur të kur unë takoj me njëri, po është një qike vështirë se jam shumë ngarkuar me familjen edhe... Pra ja ke dedikuar kohë në atyre, ta një që këthesh bazë 10 vitesh normal. Adile, për mirë ja e gjete. Ku dhe qosh, do e marrësh me vete ati në Australi, apo do këthejsh këtu, se edhe kjo është dileme madhe. Po, është dileme madhe, po do ri këtu e dhe pastaj unë do këthejsh prap, unë do këthej prap në Australi për disa muaj dhe pastaj këthej prap kur. E kam menduar të gjithë këtë një. E këtë qartë, në avje mirë. Këtë qartë, kështu që në super. Po, do blenjë shtëpi këtu e dhe pastaj.